Rënda kësaj vere do të ketë rritje të pangave për punonjësit e bashkive në të gjithë vendin. Ministri i Pushtetit Vendor Arbian Mazniku kërkoi nga drejtuesit e bashkive që të ristrukturojnë stafet në funksion të shërbimeve për qytetarët. Në një takim me kryetarët e 61 bashkive në vend, ministri i Shtetit për Pushtetin Vendor Arbian Mazniku tha se brenda verës do të rriten pagat për punonjësit vendor. Sipas tij, kjo do të sjellë zbutjen e mungesës së stafeve në bashki, pasi punonjësit e të njëjtit profesion do të paguhen njësoj në të gjitha bashkitë ku punojnë. E vetmja diferencë është që disa bashki të mos kenë disa klasa. Me këto nivele jemi konkurues edhe me tregun privat. Mazniku u ndal edhe tek ristrukturimi i bashkive. Aparati është ajo pjesë e strukturës tuaj, e cila do të merret në mënyrë ekskluzive vetëm me politikëbërjen, planifikimin, monitorimin dhe elementet rregullatore. Agjencia e funksioneve. Grupimi i tretë është Agjencia e shërbimeve. Rritja e pagës kap nivelet nga 40% deri në dyfishim të saj për disa profesione specifike në pushtetin vendor.